E pra shikues të ndëruar të televizionit Koha, vazhdoni të mëtuqet të qëndroni me ne, kemi ndjekur kështu dokum publicitar të radhës për sot, të tani do të kalojmë tek rubrika e radhës që ka të bëjmë të ftuarin për ditën e sotme. Edhe gjatë ditës së sotme tema që do të diskutojmë është një temë mjaft e bukur, në fakt do të flasim për atletikën, do të flasim për sportin dhe kemi privilegjin që të kemi në emision një të ri i cili është shpall kampion i Maqedonisë në atletik për moshat e reja, Berat Mustafa. Përshëndetje Berat, mirësende. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Në fakt fillimisht do të donim të flisnim pak për biografinë tuaj, domethënë ku mësoni, nga jeni, ku jeni lindur e kështu me radhë. Pra, unë jam Berat Mustafa, kam lindur në Tetov dhe jam rritur këtu. Jam 15 vjeçar, jam në shkollën e mesme medicinale, pa, në Tetov, dhe jam në klubin atletikës studenti. Trener e kam një profesor universitar, Bezhet Toqi, dhe trenerin Efraim Luta. Pra ato më kanë shtimu që të bëhem këtu kampion i Maqedonisë. Pa, në fakt, pse pikrisht të zgjodhët të meleni me atletikë dhe të vazhdojni me tutje këtë loj sporti? Pra, dikush mendon se atletika është vetëm hajt dilë që ati vrapo, por nuk është ashtu. Kam ndjekur që i vogël këtë sport, ka pëlqyer shumë, ka bërë më shumë përshtypje se gjitha sportet tjerë, dhe e kam pasur në zemër këtë sport, pa, dhe e kam ditë se këtu e kam talentin. Dhe për një vit, pasi që arrita të bëjmë kampion në Maqedoni, mendoj se mund të dhe më tepër, dhe për ata e vazhdoj më tej, dhe mendoj si javlen. Sigurisht, një arsye shumë bindëse për të vazhduar dhe më tutje këtë lloj sporti. Që kur keni filluar të merreni me atletik? Saksisht ka një muaj, një vit e 3 muaj ose 4. Po. Në fakt, ndonjë nga familjarët tuaj që me këtë sport, domethënë ju ndihmon juve që të merreni me këtë sport, ekziston? Jo për krahje, për mbështetje. Prindi është që më me nevoja financiare, atë sa mundet. Kurse vllajin e kam përkras gjithmonë ai që më futi në këtë sport, dhe më thonë që më gjeti trenerët, e farim dërej shumat. Dhe ai vjen më shikon të si se lagar dhe më je përkraje. Po të mos ishte ai, unë zdo isha tani këtu kujo. Po, në fakt me ushqimin, duhet të keni kujdes, si duhet të mbani vjen trupore, dhe thoja, apo shëndetin? Ti është atlet nuk është shumë e letë, pasi që duhet të ishtë si të mbash trupin, duhet të ishtë sa me i letë, në varet në cilën disiplinë je, për shembull nëse je në vrapime të shkurtra, do të kesh më shumë forcë, qëndrueshmëri, shpejtësie. Kurse nëse je në vrapime të gjata, do të shkosh të bësh më shumë kondicion, të ushqesh me më pak kalori, më shumë proteina, më shumë vitamina, minerale. Pa. Dhe gjithë këtë të haxhosh në stërvitje dhe të rikthesh prapë. Pra karbohidratet duan më shumë ti në këto sport. Shqetërme, po. Fakta e ndoqë të veprimet e kampionatit olimpik që mbajt, do me thënë, në Rio, të kalën të shka përshtypje nga këj kampionat? Nga këj kampionat kam ndjekur futbolin më shumë dhe atletikën. Në atletikë më shumë përshtypje të mirë kalën Usain Bolt, i cili është edhe idoli im. Mësëm, gjithmonë atë e kam dashur, ka tre olimpik që i ndjekë për aty dhe i ka komplet 9 medaljet arta. A i dështoj njëherë në 2004 në Athinë dhe tani 3 olimpik me radhë, a i u a merë gjitha gara që garon medaljet e arta. Kurse për shtipje të keqe kam nga gara e 400 metrave të femrave, Alison Felix ka qenë e pampushtur viteve të fundit në 400 metra, kurse një e Bahamas vrapuese 400 metra e mori pak si me hile, themi, se nuk e di ashtë me të vërtet. E meritoj. Ashtë me dashja, pa dashja, ka kërcej në fund të garës dhe urozua dhe e mori me 700-at më shpejt se Alison Felix dhe e mori medaljen e artë. Po, fakt sa është e vështirë të bëhesh kampioni i atletikës në moshat e reja në Maqedoni? Është e vështirë, por me punë një edhe aq. Po. Kam kushtuar shumë punë, dimrit, stërvitje intenzive për forcë, në pranverë për kondukcion, pastaj para garave kemi për shpejtësi. Duhet gjithmonë të dish se çfarë të shtrosh. Pa më qeni kompletuar, nuk mund bësh i shpejtë se me kondukcion. Ashtu po. Fakt, ekzistojnë probleme që nuk të lejojnë të realizosh ëndrrën tënde në atletik? Ekzistojnë vështirësi? Ekzistojnë shumë probleme, se në Tetov, pavarësisht kushteve sa më pa të mira, nuk kemi më pari stadion. Stadiume ka vetëm në Ohër, në Komanov ka një të vogël në shkollë dhe në Ohër. Pra edhe financat në mungojnë.
pa financa nuk mund të arrish asgjë. Po. Mbi gjitha këto vështirësi sërish ke marrë shumë medalje. Po. Cilat janë medaljet që ti ke marrë? Mund të na përmendish sa ke marrë në fakt? Këtë vit kam marrë rreth 19 medalje. Dhe interesante është se nuk kam marrë asnjë vendit të dytë, gjithë e kam vendit e parë ose të tretë. Po. Po, urdhra, vazhdo. Kam marrë 2 medalje për një ditë që ishe gara për të bërë kampioni Macedonisë në 100 metra dhe 300 metra. Një medalje e mora në Zvicër, që dola i pari, edhe pse jam vrapues në shtegje të shkurta, e mora medaljen në garen e rinimi në 100 metrave. Pa. A keni stërvitje të vështira për të mbajtur veten në formë? Kemi shumë stërvitje të vështira, të rëgoj drejten se kemi edhe kampionatin e trimve, pra pionerve dhe juniorve, i kemi ofër njëra tjetërës. Qëtun edhe të djelin i kemi për junior, për pioner, kurse pak më voni kemi për junior. Ndërka që dim që je vrapues i shtigjeve të shkurtra, si arritë, të më thonë që në Zvicër, në një garë për 1900 metra të marrë zhvendin e parë me një rezultat shkëllqyeshëm. Pra, puna e që e kom kushtuar këtu, pa. Si dhe e falenderoj shumë Efraim Lutën dhe profesor Peqet Toqin, që mi kanë dhënë programi për të ushtruar në Zvicër, dhe kam ushtruar krejtësisht i vetëm aty, dhe ja ke dalë, përshme, ja kom dalë, se pata dy gara në Zvicër, në një garë fitova, e mora vendin e 6, fitova pak eksperiencë, kurse garën e dytë ishte garë rrugore, ishte pak më vështirë se gara e parë, por arrita shumë rezultat më të mirë të korë. Po, nërka që përmendëm pak më herët, u se i në Bolt, qëfar të regon kjo emër në fakt, për ata që nuk e njohin do shta? Një legendë, legenda e atletikës. Po, si mund të dëshmosh dhe më tha njerëzve që atletika është mbretëresha e sportit? Dikush mendon se atletika, e thash edhe më herët, është vetëm vrapimi. Atletika përfshin vetët shumë lënd. Tre prej tyre janë më kryesoret. Janë vrapimet, kërcimet, hudhjet. Vrapimet brenda saj kanë vrapimet shkurtra, vrapimet gjata, vrapimet mesme, vrapimet pengesa, kërcim ka një vrapim të veçantë me pengesa, por në 3 metra, i cili udhesh edhe nuk ka një pjesë me ujë, ajo është shumë e vështirë, kurse të hudhjet kemi disa lloje hudhjesh, hudhje gjyles, hudhje diskut, hudhje shtizës, kemi edhe hudhje në zinxhirit, që është, edhe ajo është një sport shumë i rëndë. Pa. Po së tyre kemi edhe kërcime, kërcimi lartësi, kërcimi gjatësi, kërcimi tre hapësh, pra se cili nga këto sport, nga këto pjesë atletikës, kanë rëndësi që e bënë atletikën si mbretresh të sportit, mbi gjitha. Pra, me vetë fjallën është mbretresh e sportit. Po. Në fakt, cili do t'ishte apeli për moshatarët e tu, në lidhje me këtë sport? Jo vetëm këtë sport, po në gjitha sportet, merroni me sport, se sporti asnjë nuk bën dot. Nëse nuk e ke për të bërë diçka, vetëm për të mbajtur veten në formë. Shoha edhe disa shokët e mi, mos përmendi emra, që nuk merren me sport, nuk e përfundojnë mirë, shkojnë rrugëve të këqija. Kurse gjithë ata që merren me sport, arrijnë diçka. Mos diçka në botë, në Maqedoni ose... Në shtetë, ndoshta po. Në shtetë ose në familjen e vetë, ngel diçka. Pastaj edhe fëmijët tu duhet ti jesh ti shembulli mirë për fëmijët tu që të arrijnë diçka ato. Po, do të marrim si model, si shembull. Berat, nuk do të marrim më shumë kohë sepse dim që ke një ditë me agjent të ngjeshur edhe në shkollë, por edhe me treningje. Faleminderit shumë që ishe pjesë e misionit të pasmëngjesit. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën. Presojmë në bashkëpunime të ardhme dhe dëshirojmë shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. E pra, të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.